vendosës. Tani duhet ta kemi parasysh një dimenzion në këtë drejtim, që fitoria bindëse e vetëvendosjes në nivel nacional mbi 50% ka ardhur direkt për shkak të pakënaqësive qytetarëve që kanë pasur me qeveritë e kaluara. Ndërkaq hulumtimet në terren 2010-2020 tregojnë do thotë shkallë të ndryshme të kënaqësisë së qytetarëve me nivelin lokal. Pra nuk është niveli i pakënaqësisë së qytetarëve që ka qenë në raport me qeverisjen e nivelit nacional, domosdoshmërisht pakënaqësi edhe tek niveli lokal. Pra kjo pavarësisht se siglën e cilës partije kanë këta kryetarë? Po, domethënë nëpër komuna të ndryshme, pavarësisht domethënë partive të cilat kanë udhëheqë me këto komuna, ka pasur do thotë 1% relativisht të kënaqshme të qytetarëve të cilët kanë shprehur kënaqëmërinë në raport me punën që po bën komuna ose kryetari i komunës në lokalitetet e caktuara. Dhe konsideroj që edhe ky dimension pra i jep ose e bën një diferencë mes zgjedhjeve nacionale dhe zgjedhjeve lokale. Padyshim, domethënë edhe faktorët që u përmendën kanë rëndësinë e tyre, por nëse kthehemi tash në retrospektiv dhe i shohim zgjedhjet e 2007-s kur ka fituar PDK-ja, atëherë shohim zgjedhjet e 2009-s, zgjedhjet lokale, domethënë ka dominuar LDK-ja në zgjedhjet lokale. Pra pavarësisht që PDK-ja fitonte në zgjedhjet nacionale në 2007-ën, në 2009-ën ishte LDK-ja e cila printe me numrin e komunave në territor. Dhe kjo po ashtu është përsëritur në 2013-ën dhe në 2017-ën kur LDK-ja kishte qeverisjen në nivel nacional, fitoi një shumicë konsiderueshme fitoi AK-ja nëpër komuna. Duhet kjo ta brengos vetëvendosjen apo është herët? Unë konsideroj që zgjedhjet nacionale dhe zgjedhjet lokale dallojnë diametralisht nga njëra tjetra, por shumë faktorë, duke i përfshirë këta faktorët, do thotë, por vetëvendosja në këtë rast po hyn e hendikepuar për dy arsye. Arsyeja e parë është pandemia, do të thotë pamundësia e konsolidimit të shpejtë të brendshëm të saj për të përballur me një problem mallor i cili po e përcjell këtë shoqëni, dhe po ashtu do të thotë pamundësia për të konsoliduar në pikpamje të shtrirjes së kandidatëve potencialisht pranueshëm për komuna që të arrit një avantazh në raport me do të thotë kundër kandidat cilët i ka. Se kjo e dyta? Kjo e dyta për faktin që do të thotë zgjedhjet e shkurtit kanë qenë zgjedhje do thotë jashtëzakonshme. Nuk kanë qenë zgjedhje të planifikuara. Dhe realisht nga shumica e zgjedhjeve nacionale në Kosovë. Po, në Kosovë po, por do thotë këto të shkurtit kanë ardhur si rezultati një vendimi të gjykatës kushtetuese. Dhe nuk kanë qenë do thotë në horizontin e partive politike. Më shumë në periudhën kur është marrë vendimi ose para vendimit të gjykatës kushtetuese, më shumë partitë politike kanë pa në horizont zgjedhjet lokale sa zgjedhjet nacionale. E realisht do thotë hyrja në zgjedhjet nacionale dhe koncentrimi komplet të energjisë nga ana e vetëvendosjes për zgjedhjet nacionale ka dominuar ose ka ndikuar do thotë që për zgjedhjet lokale të jetë pak më e hendikepuar. E kishini për shembull sot faktin rastin e Prishtinës. Do thotë vetëvendosja si parti tani do thotë në pushtet e kishte shumë problematike nëse duhet ta kandidonte vitin për kryetar të Prishtinës ose jo.